Mirë të ndëruar shikues në këtë hapësirë të intervistës, do të ndalemi pikërisht tek kryesisht tek pandemia COVID-19, si është menaxhuar ajo nga qeveria shqiptare, cilat do duhet të ishin ndryshimet dhe injektimet e menjëhershme të themi. Detajet do t'i diskutojmë me zotin Petrit Vasili. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Në kronikën që ne sapo prezantuam, ka rezultuar se për shkak të bartjes së nënave shtatzanë, COVID-19 ka reflektuar më pas edhe tek foshnjat. Një element i cili deri më tani në fakt nuk është bërë evident edhe publik në media, por pa diskutim që ka rëndësinë e saj. Sa të kujdesshëm do duhet të jemi në çdo rrethan, zoti Vasili, si ish ministri i shëndetësisë? Jo, po insistoj të them që do duhet të flas si njëri që merret me këtë punë për një kohë shumë gjatë. Pasi ministra e shëndetësisë ka dhe që është provuar që nuk janë dhe të këti profesioni dhe sigurisht që s'din që të thonë. Duke pasu një plot elemente të njohër, po dhe elemente të tjera të pa njohër, është e qartë që COVID-19 duhet të rituar me shumë seriozitet e përgjegjshmëri dhe pa krijuar elemente të insiguri absolute. Pra do thotë, nuk mund të themi që kjo nuk mund të ndodhë, kjo absolutisht është e pa mundur, por duhet të thonë, çdo gjë është e mundur, prandaj duhet të jemi vigjilentë për gjithçka. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që i gjithë menaxhimi, pra administrimi i gjithë situatës, kërkon në çdo pikpamje që ta kapësh, profesionalizëm të lartë. Pra, edhe profesionistë amatorë janë të dëmshëm e nuk mjaftojnë, bile mund të dëmtojnë. Pra nuk do njerëz që improvisojnë, apo njerëz që të themi botë kanë studiuar mjekësi dhe mund të japin mendime për administrimin e pandemisë. Mund të jenë mjek specialist shumë të zotë në fushat caktuarat mjekësis, në kirurgji, nuk di shto them në fushat e smundet brëndshme, e ku do, por nuk janë të zotë, që s'kanë sepse t'jenë në administrimin e një pandemije që është një problem i shnetit publik, një problem epidemiologjik, një problem që ka nga kesat virale. Të dhënat e fundit, ka rëzuar, si me thënë, ato tabu që kjo kategori moshe është e pa mundur, pra gjë është e sigur që moshat fëmirore kapen në nivele shumë, infektojnë nivele shumë më të ulta, do në dukshumë më të ulta se sa moshat e tjera, po kjo nuk është një arsye për të ulur vigjilencën. Pra, regullat e plota të kontrolit sanitar, të higjenizimit, të marrës gjitha masave duhet në shtrojnë dhe atje. Por, prapë përsërim mbetet fakt që ka dalim ndërmjet fashave të ndryshme moshore, moshe e vogël janë në raste të shkëputura, si kurse ju e patë, por jo të pa mundura. Masa e madhe është në gjithë moshat e tjera, dhe të rrezikuarit e mëdhenj janë në mënyrë të veçantë moshat e treta, por dhe ato moshat jo të treta që kanë smundje shoqëruese. Këto janë elemente që këto nuk lëvizin dhe praktika ka provuar që të tilla janë. Për të përplotësuar fillimin e pyetjes tuaj dhe për ta mbyllur, pra sikur se rrezikohen moshat shumë të vogla, ju keni parë dhe moshat e reja, 17 vjeçar, 30 vjeçar që kanë pasur humbje jetë, të cilat së paku nga raportimi, nuk e di sa i saktësh ky raportim, kanë rezultuar pas mundi shëqëruse. Këtu mund të jetë pasur vënd lënja pasdore për një kohë të gjatë e patologjisë pa u trajtuar. Pra mund t'jesh i ri, mund mos kesh mundi shëqëruse, ama në qofë se smundja që ndronë kretë ishte pa trajtuar, pra të bëj rrugën e vetë, pa u ndërhyrë me asin lëgjë, pa undimuar me asgjë, sigurisht mund të ketë dhe fund fatal. Pra në çdo rast duhet trajtuar. Ndaj kemi kërkuar që çdo rast këtë komunikim me mjekun, komunikimit mos jetë virtuali për mjetë telefonit, por tjetë një komunikimit dhejtë për dhejtë. Pasi, provat të regojnë që edhe një rast i ri, mund të tiki plotësisht nga duar këpa dhe së të shkonë më ndjakur. Pra, duhet vigjilencë për çdo gjë. A, po mundemi ne të menaxhojmë situatën, apo ta kemi në kontrol situatën gjithsesi për te vështirësisë që ka pandemia? Është fare vërtet që situatat për fatë keqë në kohë pandemie është o e kap situatën, tonë populli kap demin nga brirët që në fillim, ose në momentin që ti të ikën momentumin, do dhe shtinë këtë situatë, ku ju e shikoni që 1000 ca raste në ditë, është bërë një gjë që e cila për fatë keqë nuk bën lejmë, por që në praktikë është një lejmë shumë i hidhur, sepse dhjetë dhe një fakt tjetër publik, që janë kaqë rastet konfirmuar, po është një 100% e sigur që janë më shumë se kaqë, të pa konfirmuar dhe që janë në... Pra, ju thonë me këtë që nuk bëhen evidentet sakta? Apo përshkak se është e pa mundë për t'i drejtë? është e fare qartë që shumë raste i humbasin ekzaminimit. Disa se neglizhojnë, disa se kanë një pjesë mirë, kanë pa mundësi për të haritur të bëjnë tamponin. Pa mundësi që të bëjnë tamponin në publik.
pa mundësi për ta bërë në privat sepse nuk kanë mundësitë financiare. Është fakt që më shumë më tepër se kaq, 3 herë, 4 herë më shumë se kaq në mënyrë të përditshme janë rastet e reja. Po thënë gjithë kjo do të thotë që kemi disa mira raste në ditë. Po. Dhe disa mira raste në ditë, ju kuptoni që shumica dërmuese të tyre trajtohen banesë, se ju numrat e spitaleve i keni në duar. Dhe në çdo ditë në spitale shtohen 15-20 raste të reja. Po në raport vetëm me ditën shtetërore, po themi atë që raporton shteti, që është rreth 1100, maksimumi shtohen 15-20, na 30. Po 1000 ca tjerë ku trajtohen. Ta zyrtarët janë më shumë se kaq, janë 2-3000. Pra problemi që ndron këtu, që në këtë moment për shkak të daljes pandemisë ka duart. Dalin nga kontrolli, apo bën ecurinë vetë natyrale. Sepse do më thotë ju do pyesni pse po bën natyrale. Sepse të gjitha llojet e masave që bën ndërmerr, edhe mbyllen orën 8 me vrap që njerëz duhet vënë, edhe 80,000 e ca gjoba. Cili është rezultati i tyre? Këtë pyetje do ta bëj ti, si Matil, si si qytetar, jo si gazetar. Morë po unë ju nështrova si qytetar gjithë këtyre masave, maskat me detyrim, kjo me detyrim, mos dil masorës 8 etj etj. Çfarë rezultati kemi? Tani kemi një përballje ballore për shumë në një vend masë siç është Anglia. Po çfarë ndodhi? Ndodhi në këtë moment që Anglia përgatitet të hapet, bile përgatitet të hapin stadiumet për tifozët. Apo jo. Dhe gjithë vendet e tjera, pra masat e tyre janë ndërmarrë, janë studiuar, janë masat të kombinuara, pra jo një masë vetme, jo thjesht mbyllje. Po mbyllje, testi i lartë, gjurmimi i rasteve, trajtimi i mirë, mbështetje e rasteve në banesë e tjera, ky veprim kompleks, op, jep, rënje të dukshme të shifrave. Kjo ndodh në Francë, kjo ndodh në Itali, po marrë vënde realitete shumë milionshe. Për Shqipëria është një vënd shumë i mbyllur dhe më i vogël, ka mundësi një masa të tjep një efekt shumë të shpejt. Por duke qenë njëra më e gabuar nga tjetra, ju e kuptoni fare mirë që gjitha masat rezultojnë me një efekt pothuajse zero. Sepse u kemi thënë me kohë, me desha mirësi profesionale, jo politike, që këto masa janë të pastudiuara, janë masa të vendosura gabim, të pa kombinuar me tjera, do të thuash po i mbyll sa për të largojnë, dhe ndërkohë që nga ka kostot e veta të tjera në fakt edhe mbyllja. Po jo, po ka një problem tjetër. Fakt jo i imi, fakt publik i dalluar nga organizmat jo qeveritare, është mbi 110 milion, 120 milion euro dalë nga xhepet e shqiptarëve. Vetëm më pak nga 4.000 receta janë rimbursuar shtetit. Do të thotë, këte janë shpenzuar 120 milion euro, janë disbursuar nga shteti 120.000 euro. Pra bëhet fjalë për 1.000 ca herë. Tani që ndodhë, në këtë mënyrë, shumë një masa nuk meren, shumë të smurë nuk trajtojnë do të fare, shumë të tjerë nuk izolojnë do të, shumë tjetër nuk e marrin do të mjekimi se kanë humur dhe vëndin e punës. Për që do të thotë, kur ti nuk jep dhe asistencë në banes, kur nuk rimbursohen banes, atëherë smundja vazhdon e prapet. Dhe të rrof ty që ti po mbyll njerëz në orën 8. Ja pra, jemi mbyllur, kemi kaq kohë. Shifrat nuk bien. Po. Ja kjo është komfort. Më fal, a ka masa kufizuese gjikundi keni parë Greqia fqinje. Ja keni parë ecurinë në Kosovë. Për shkak të masave të marra në Maqedoni, Serbi, Malzi, ku doni. Pra masat e marra, kombinuar me vaksinimin e tjera, kanë prur këtë gjë. Tani, ne qa bëjmë? Qa bëhet tu? Ju bëhet propagandë, ju në ekranet të tuaja, se ju jeni detyruar të jepni, shikoni që njërë, gjdo herë që vjen nga një kuti vaksina, kemi 3 ministra... Në vremen e kanuar, më bëritën 8.190 vaksina. Dhe unë pa e parë, të them si njërish, nuk e kisha parë. Se kisha në, isha në, po mërë me punë të tjera, të, që kishin lidhe me përmëndarin time politike. Edhe më thanë më erdhëm, i thash, i pyta, si njërisht, i pyta në WhatsApp për shkruhe. Me siguri, thash, ka dalë, ky Edi Rama me këtë manastiriun me Ametajn, do më thamë mu, kam prit kutim, pas e ka bëjë konferenë shtypja. Më leti e ke parë, më thamë mu. Po jo më nuk e kam parë. Duke që është protokoll, kjo e vendosur jo, është protokoll, dhe nga, ja, ja, nga, majhë, nga vetë qeveria. Jo, s'ka protokoll, jo të themi që. Marja vaksinave është një rutinë që nuk ka të bëj fare as me drejtorët. Fare. Është një moment i fare i thjesht procedural, ku njërës dhe ngarkuar me vaksinimin, për gjejsa dhe vaksinimit, në institucioni publik apo kudo, vetë të rreqin materiali që i shon rrugën e durr. Kujt i hyn punë fakti? Por nuk na shqetëson kjo, më shumë jo, zot Vasili se sa fshata vaksinimit. Jo, më shqetëson mua për këtë për një fakt. Po jo, më shqetëson për një fakt, se nuk është se po merrem me një gjë të dorës dytë. Po merrem për thënë këtë gjë që këta shqiptarët që jemi unë e ti kërkojnë atë 4 milion vaksina se duhet vaksinon maksimumi 2 milion për tyre që janë afër 70%. Ky tani na humbet kohë që na bindin neve që këto janë shumë, po ato nuk janë shumë. Ato 10.000, 15.000. Ndërkohë që na ka gënjur që në janar na kanë thënë do ra vinja 80.000 deri në mes shkurtit. Po s'kan ardhur, kanë ardhur 8 herë më pak. Tani
ju lap se letër keni aty përpara, dhe dini, 4 milione 200 mijë duan për 2 milion shqiptarë. Dhe janë kaq, kur harrin Matilda dhe Petrit të vaksinohen? Ka një skenar që për 14 muaj të... Nuk është punë skenari. Të përmbyllin... Ti jemi serios. Skenari ju tha, kishtë të bënde me faktin që do të vini 80 apo 90 mijë vaksina. Po ja erdhe 9 herë më pak. Skenari njëti mbetet? Skenari ka pasur skenari ju nuk keni mbajtur më të 14 muaj, po ka thënë dhe 18 muaj. Po, për para i pra ka skenari më i mirë po, është 14 muaj. 18 muaj. 18 muaj dhe më skenari më i trisht shkoi deri në 24 tani muaj. Tani ne jemi në shkurt, 18 muaj, di kur i del? Del në tetorin e vitit 2022. Po. Tani çfarë do ndodhi me Shqipërinë? Duke pasur pandemi, duke pasur Covid në përkëmb, çfarë do të ketë në shkëmbim Shqipëria? Do ketë një pa faturë. Cilë është fatura? Izolimi. Se ndërkohë që tjera do e letësuar, dhe sikur do vazhdojnë komunikimin ekonomik tyre, edhe njërzor, edhe turistik, po doni, Shqipëria do e një vënd izoluar. Pra do paguaj një faturë shumë të rëndë shëndetësore dhe një faturë shumë të rëndë ekonomike. Kjo është fatura. Sepse ndërkohë që të tjerë pse ecin nga shpejt, se duan të mbrojnë popullsinë dhe të shlirohen, të hapen. Të fillojë përmendje ekonomike, shoqërore, si më parë. Atë çfarë ndodh? Ti gjithë ke gjithë ambetë që ishur izoluar, se nuk do të lejojnë ty të dalësh. Se i vjen nga një vend i rrezikuar. Po. Më fal, po e kuptoni sa erën është fatura? Se dhe edhe një diçka tjetër. Ndërkohë që infektimet vazhdojnë. Pra shumë njerëz po përballen me pasojat. Vdekjet janë të përditshme. U mbasin 15-20 jetën 20 persona. Nuk po themi ata që nuk deklarohen, se një 6000 janë të padeklaruar, vazhdojnë mos deklarohen. Pra çfarë do të ndodhë? Shqipëria ndodhet në një gjendje lufte të vërtet pasi Covidi vret dhe nuk e ndal asgjë. Sepse qeveria nuk e ndal. Po pse nuk e ndal? Se kjo është pyetje që do bëni të gjithë. Sepse zgjodhi të tafshe, të mos hapet me testimet gjithësisht, se kishte hallë se do të merreshin vesh që shifrat do ishin të larta, unë nuk kuptoj çfarë turpi do kishte për qeverinë, se ishin shifrat e larta, por halli ishte se do nxirin shumë më tepër para, do ishin detyruar të nxirin shumë më tepër para për testuar, për trajtuar njerëzit, për pa ishur spital. Po parat janë dispozicion gjithsesi. Po parat. Për këtë. Parat u pa që për shëndetësi nuk ka para. U pa parat janë vetëm për koncesione, për incinerator, e tjera. Se ju nuk shikoni që këtë para. Pak të procesi i vaksinimit. Pa diskutim që ka pikpyetje dhe dyshimet e veta, situata e fushatës së vaksinimit në Shqipëri kategori. Ska pikpyetje, ka pa mundësi objektive. A është më te për pa mundësi objektive. Por në këto kushte duket se edhe vetë bota për te Shqipëris po përbalet për me një farë pa mundësie. Pa mi të bë një pyetje. Për shkak të mos arritjes së prodhimit. Kam një pyetje shumë thjesht. Pse i kërkojmë përgjigje shumë lartë në për botë. Sepse jemi mësuar që gjithë në fakt marrin referencë botë. Jam dakord, unë po ju jap referencë. Sepse edhe vetë pika. Doni referencë më. Po ja, më vendi i tretë në botë për vaksinim, që shkëqen është Serbia. Popullsia më e madhe e Serbisë sa jona. Po e ka të alternuar Serbia. Çfarë ka vetëm flasim për çështjen e vaksinimit, e ka të alternuar, nuk ka vetëm po themi vetëm me kompaninë Pfizer apo rrugën që kanë kanë ndjekur. Moj Matild, un po të them, ata që klasifikojnë Serbinë të tretën në botë nuk është Petrit Vasili, nuk e bëjun këtë klasifikim. Sigurisht që jo. Po. E bëjnë institucione ndërkombëtare, të cilat kanë një bazë fort shkencore. Pra ju mendoni se do duhet një gërshetim. Problemi është i tillë, dashti, a shpret kryeministri që sot po shikoi për AstraZeneca? Po. Po nesër do shikoj për vaksina që po prodhojnë në kompani tjera. Dhe çështja është çfarë kemi thënë në fillim? Se harroj çka ka thënë opozita. Opozita profesionale, jo opozita politike. Ne kemi folur si profesionist. Sigurisht kemi folur me një njerëz që nuk kupton siç e di Rama. Tha mos ngjec te Kovaksi. Se tash Kovaksi nuk e dëgjoni më ju apo jo. Po dëgjoni më parë Kovaksi, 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 Kovaksi. Dini parlament, dilte ministra që aktron si gjithmonë Kovaksi, Kovaksi. I tham, mos mbetësit e Kovaksi, do mbeti një qërshokak. Pse Kovaksi ka vështirësit e ditë mëdha. Për të sigurin vaksinës, të financimit, kishte një bështok të matë në financim, kishte vetëm kontrata dakordësie, jo kontrata vërtet delivery që të vinë vaksinë. Jo, thamë Kovaksi. Dhe ma mëtë, në shdo parlament, po ne kemi instrument, i keni pa, ato aktrimet, Edi Ramës, këta një grup aktorës, jo njërës që punojnë. Dhe, qërë bënë, kohë të çmuar, ku tha me para në dorë, pra predispozoni fondet, e shkoni tek prodhuesit e mëdhej, qoftë AstraZeneca e të tjerët me kohë, shkoni tek ta, merrni gjithë informacionin e dur për gjithë botën e vaksinave, sepse në treg janë tashi rreth 10-12 prodhues të mëdhej, janë 18 që bëjnë gati, 12 për tyre gati të miratuara, dhe që mënyrë që të ketë alternativa plot, sigurisht se kanë gjithë vendet e tjera, sigurisht se vaksinojnë edhe vendet e tjera të botës europiane.
Andaj, thanë kemi Covaxin. Kur u kujtuan, që ishte humbje kohë të çmuar, se në pandemi profesionisti mirë është ai që zgjat kohën. Jo ai që kundërshton opozitën, se ka hallin kundërshtoj. Se pyetja është kjo, çdo më kundërshtoj mua personalisht, Edi Rama e Gjerna Marsiliu, që kuptojnë nga kjo gjë? Po që kuptojnë, mos kuptojnë gjë, asë profesionalisht, asë kanë qeverisur në parë një gjithë tjilë, në kuptimin mirë fjallit. Që ishte kjo? Ore nuk donim, ne s'kishim halë në kredit politike, ne kishim halë të shqiptoheshin qytetarët. Ore bashkë me qytetarët të shqiptoheshin dhe familje tona. Pa. Në kuptimin më të mirë fjallis. Nuk gjuan, humën momentumin, çfarë ndodhi? Ndodhi të tjerët ecën përpara, dhe janë më përpara se sa ne të gjithë. Kur thash një vend ballkanik i tretë në glob, tregon që gjithçka është e mundur. Nëse do të negociosh, mos merresh me llafe, mos shkosh të presësh atë kutinë e vaksinave, po të bësh konkretisht. Dhe ju dëgjoni vetëm që kemi një marrëveshje, e kemi konfidenciale, është një vend miks, mund t'i japim këto, të dhënat tepër sekret, çudi e madhe. Të dhënat e kontratave të Pfizerit me shtete të tjera, sa kanë marrë, sa kanë kushtuar, janë evidente. Shqipëria i ka top sekret, sikur është vend i madh Shqipëria me 1 miliard njerëz. Donë, këtu ka ca karjozdhëqje propagandistike, po që se mban pandemia këto gjëra. Por për te kësaj, a jemi në kohë ende zoti Vasili, sipas opinionit tuaj që ne të mund të bëjmë një ndërthurje, një gërshetim me qoftë me vaksinën ruse, qoftë me vaksina kineze, ka një lloj debati. Shikoj si puna, nuk është çështje debati, është çështje që këtë debat. Këto vendime nuk i merr kryeministri. Këto janë vendimet e profesionistëve. Çdo të thotë kjo, profesionistët kanë të gjitha mundësitë nëpërmjet institucioneve shkencore që janë në Shqipëri, të marrin gjithë informacionin e duhur, pa asnjë paragjykim tek të gjithë prodhuesit potencial. Se nuk është vetëm vaksinat ruse, vaksinat kineze, nuk është Johnson & Johnson, është Novartis që po prodhon, është Glaxo po prodhon, kompanitë më të mëdha. Në të gjitha merret i gjithë spektri i informacionit. Dhe me të marrë spektrin e informacionit, nuk ko rekord merren vendimet. Po mëre, për këto arsye të mëdha shkencore, janë bindse për shkak të aplikimit në teren e për njërin tjetër, edhe përveç Pfizerit, është Moderna, është kjo. Cilat kanë kuvizimet? AstraZeneca ka kuvizime për moshën e tretë, po them. Po, kjo është shumë e vlefshme për këtë moshë. Ndërkohë mund të ecim me moshën e reja, se mund ta vi ky kontingjent. Ndërkohë Pfizerin do ta ruajmë për moshat e tjera dhe bëhet me një fjalë skemë plani vaksinimi dhe furniturave. Në rast se supozojmë vaksina të tjera nga realitete të tjera, ku diun Johnson & Johnson apo tjetër apo një vaksinë tjetër që është aplikuar në popullat, ka treguar efektivitet. Po si më pse jo? A ka mundësi ty marrëdhënie drejt për drejt? Komunikimi komercial tregtar me ta? Jo, po e them një gjë, ne kemi marrë në një sasi të caktuar në kohën e pandemisë gripit të derit, kemi bler vaksinën në Hungari. Po. Hungarezët kanë pas një kombinat shumë të shkëlqyer vaksina dhe vaksinuan gjithë popullin hungarez atëherë dhe me një sukses të jashtëzakonshëm u përballuan mirë të shkëlqyer. Dhe ne vaksinuam me atë vaksinë, të cilën e prenotuam me kohë dhe momentin që do vendosim që do fillonin vaksinimin, u bë transporti, sigurisht nuk donim ta të prisnim të nxirrim kryeministën e dinim ne me radhë, vajtim punonjësit për katër, binim vaksinën dhe e cila u depozitua dhe u përdor për ato nevoja që kishte vendi në atë kohë. Pra nuk ka nevojë kjo për dredhje buzësh, për 10 orë konferenca shtypi, për dalje që në 1 janar do na vinë 7000, na vjen 5000, na vinë 900. Kjo ka nevojë për punë konkrete, për të parë realitetin sy. Në fund mbetet vetëm një gjë. U vaksinuan shqiptarët, u mbrojtën nga një sëmundje që dhe mund t'i vras, apo nuk u mbrojtën. Nëse nuk u mbrojtën, nëse kemi për ditë mira raste të reja dhe kemi vdekje, do të thotë që përgjigjja e pandemisë është kjo, një përgjigje shumë e dobët e pamjaftueshme. Kaq. Ndërkohë, zoti Vasili, nëse kemi parasysh, pra do doja të bënim një kështu balans me njëri tjetrin. Gjithë rastet e infektimit në vend, prej nisjes së pandemisë tashmë në datën 10 mars ne bëjmë vitin. Një vit të plot. Dhe asaj aty pak kontingjentit të vaksinës apo pritshmërisë që kemi në të ardhmen. Në mënyrë natyrale, si pas një urive tuaja, si pas gjithë situatës, sa me ndoni se kemi arritur në imunizim të tufës? Shiko, si është problemi. Kushdo që do të ndonë të ta jep një shifër tjilë, të një bindu do gabonte. Për çfarë arsye? Nuk e duam eksakte, në kuptimin për të krijuar një lloj. Ta them një arsye tim deri në fund. Sepse, në të gjithë botën, gjë e parë që kanë përpiqen të kenë shkencëtarët në dorë, është kënë një bazë të dhënash, objektive të fort, mbi të cilën ndërtojnë modelin për katës, dhe mbi modelin harrin të këshifrat e përafërta. Jo shifra absolute, po që kryojnë tendencë. Ne kemi një problem shumë të madhë, se në që ka filluar pandemia, për shkak se kryeministri refuzoi, mori për si për atribute shumë të rënda,
ishin profesionale, tha, ne nuk kemi pse testojmë, tha. Ne do përdorim, tha, modelin zviceran, tha. Bide, edhe më vonë, ju kthye çështjet e testimit, tha, data që flasin për testimet, tha, është, sigur u bëjnë më tepër shërbim atyre kompanive që prodhojnë testimet, tha. Atëherë çfarë ndodh? Që të vite pyetja juaj. Ju mbani mend që ne kemi folur që ç'është kjo kurb, se s'ka kurb të tillë, ishte dhëmtë e sharrës. Si, po. Që nuk ekzistonte gjikundi në glob. Sepse nuk testonin. Nuk testonin. Testimet ishin pak të thuar që sharak nuk ishte në glob testime të pakta. Çfarë ndodhi? Atëherë baza të dhënave që krijohet nëpërmjet testimeve, se kjo është testimi është diagnozë. Po. Kur bëni testin ju e dini e keni apo se keni? Qoftë se bëni nuk e dini, e merrni me mend. Po. Edhe me gjitha mjetet që duhet vënë kjo diagnozë, duke ulur gjithë këtë nivel fare, krijuar një boshllëk të dhënave shumë të madh. Duke krijuar një boshllëk të dhënave shumë të madh, tash asnjë njerëz që merret me shkencë, që ka bërë dy ditë shkencë, që ka një lloj sqime shkencore, po a them si profesionist, që është marrë me shkencën, atëherë ka një gjë që rezultatet do jenë patjetër që do thuash do jenë gabuar. Ndaj edhe pritshmëritë të ardhmes, pra ato që pyeti që bëni ju në mënyrë shumë logjike dhe që duhet kishin një lloj përgjigje, nuk vinë. Pse nuk vinë? Se ka boshllëk të dhënash. Ju po të shikoni, kishte edhe një studim që bëri Akademia e Shkencave. Oh. Po mori 800 kampione. 800 kampione në shifra kaq të mëdha janë as pak përfaqësuese. Dhe pavarësisht shifrave të cilat u dhanë, të cilat sigurisht nuk i beson njeri sepse infektimet kanë ritme komplet të tjera. Në rast se do kishim pasur dhe Tirana është një përgjigje shumë e fortë për këtë gjë, se në rast se do kishim pasur një imunitet të tufës të arritur, nuk do kishim këto nivele kaq të larta infektimi. Pra do të thotë, dëmtuan edhe menaxhimin e ditës, po dëmtuan dhe mënyrën e prognozimit të të ardhmes, si do ta parashikonim do ecim me pandeminë. Humbën dy instrumenta dhe tani jemi në, shqiptarët janë në pre e rastësive, e kapriçove të pandemisë, se pandemia ka si çdo proces natyror ka kapriçot e veta dhe jemi janë shumë instrumente kanë humbur, se kanë humbur momentumin. Është si puna, unë kam thënë në studion tuaj disa herë dhe besoj që një metaforë që qëndron. Është tamam lumit o i vë pritat për katëse dhe e pengon, kur del nga shtrati, nuk e parashikon dot, do përmbys 20.000 hektar, apo 15.000, apo 20.000, do gjej vënd të futet përmbytja dhe në antë tjera, pra është një proces që del nga kontrole. Pra ndaj, bërtistim kaq shumë, bëni video nga shtëpia, ku ishim në bëllur atëre me auto blind, me më një keni, ku në nëzirë të kryeministri video të Algjeris, të që rrje opozita në nëzirë të sigurisht e Spanjë, me fjallë një proces dizinformimi, kur tha që mos i përdorni maskat kurrë në kurrë, sa nuk shërbejnë për asgjë. Mos blini maska, mos merrni maska, mamë do të. Po. Ato gjitha. Pra do të thot një fajtor i madh ky, sepse ky ka futur hundët atje ku është domeni i profesionistëve. Nuk i la, i trysnoi profesionistët. Unë e kuptoj më. Ka dhe profesionistë të gjetur në një trysni të madhe politike. Në njëherë janë bën indiferent, o nuk flasin, në njëherë flasin atë që u pëlqen të dëgjojnë politika. Prandaj që në këtë pikë pa, ajo, e mua dhimbja ime është që këtë faturë e paguajnë qytetarët. E paguajnë qytetarët, se më thash, le të dalin, i mbrojnë dot qytetarët tani. Ja, juve ju e ndukur, shifra fantastike, shifrat me 50, me 30, me 70, apo ja. Po, tani jam bientuar me 1100. Nëse kemi parasysh situatën tani, po. Ja të jap një mas, një shifër të fundit. Kur vendosur masa e maskave me detyrim dhe me gjohë, tetor, ju e mbani mend, ishte zakonisht kishte rreth 200-203 raste në ditë. U vu detyrimi 8000 gjobë etj. Janë 1100 në rastin e ditë. Pati efektivitet masa? Jo. Se i thamë dhe atëherë, maska po, po e pa kombinuar me të gjithë tërsinë e masave tjera, nuk ka mundësi ta dominojë situatën. Ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit për kohën e mundësinë.